Personi që shikoni në foto është 38 vjeçari ademrusi i burgosur i shqiptar që u gjeti pa jetë pak ditë më parë në Greqi. Sipas autoriteteve greke, ai u vetvar në makinën e policisë teksa po transportohej nga spitali Amfisës, ku ishte paraqitur për ndihmë mjekësore, drejt burgut të Malandrinos. Por familjarët e 38 vjeçarit pretendojnë se ai është vrar. Sipas tyre, alibia dhënë nga policia greke nuk qëndron, pasi një i burgosur transportohet kurdoherë nën forca të rrepta sigurie. Para 2-3 orëve fola me vllam. Në mënyrë jo të burgut, privatisht kështu. Pas 2 orëve më bërë telefon edhe thanë që vllai jot është në polici. I thash pse është në spital. Më falni. Thash pse është put aty? Tha për një kontrol rutinë në fillim, drejtori i burgut. Pasaj më tha kishë pirë klorinë, edhe gjatë të këthimin nga spitali, si u bë mirë, bara varë i vitën me lice këpucë. Që ajo është e pa pranushme nuk lejohet, do me thënë shoqërimi të burgosurit as me rip, as me lice, as me gjetit. I vllai ademrusit kërkon nga autoritetet shqiptare që të nisin hetimet, lidur me ngjarjen me qëllim zbardhjen e saj. Ka vatur në prokurori edhe më kanë thënë që do me thënë s'kemi akses, s'kemi këshu, nuk digje. Në prokurorin e kujtë, Korçës? Të Korçës. Nuk e merë përsi për asnje. Nuk e beson asnjë fëmik të varesh në fugon të policisë i shoqëruar me gardian për burg. 38 vjeçari ademrusi ishte dënuar me 20 vite burg për vrasje të kryer me mjetë rrethanore në një lokal në Kozan të Greqisë. Viktime, si pas familjarëve, i kishin mbetur edhe 3 muaj nga kryerja plot e dënimit.